Një ngjarje rënd ka ndodhur mbrëmë pak pas mes natën në maqellar të Dibrës, ku vëllai ka vrarë me thik vëllain e tij pas një sherri për motive të dobta. Policia bën mendje se ngjarja ka ndodhur në fshatin Alaj Begi në maqellar, ku shtetasi Florian Tonuzi, 26 vjeç, në rrethana ende të paqarta, dyshohet se ka goditur me mjet prerës së vëllain e tij, shtetasin Benard Tonuzi, 23 vjeç. Fatkeqësisht 23 vjeçari nuk ka mbjetuar plagëve të marra dhe ka humbur jetën në spital. Dy vëllezërit mësohet se para momentit të ngjarjes kanë qenë në lokalin e tyre, që ndodhet pak metra larg banesës, dhe gjithçka ka ndodhur sapo ato janë futur brenda portës së shtëpisë së tyre. Banorët e fshatit Alaj Begi thonë se nuk kanë dëgjuar të kenë patur konflikte të mëparshme mes vëllezërve Tonuzi. Me familje e i shtresi me fjallë që ikshin halët e punë të vetën. Gjithmonë ato shefshin halët nevojët e familjes, pa marësisë të është i ki vogli, ishte ju shtru punës për gjithë shka, edhe të mom, kanë shku me, s'kanë pas përqarje, që, po rasti konkret rakje punë. Po tani menja kryesore është, menja qish nuk bën menja, nuk kanë qonë gjemë të këqia to, po... Kujdi menja lafet, asë një gjonë s'ka bën lagje, ka bërë qëndrin të mirë. Pak dit më parë, në gjithur me fshatin Alaj Begi në fshatin Burim, ndodhi një tjetër krim brenda familjes, ku nusja vrau me thikë vjerën e saj 74 vjeqe.